Horoskop i ditor, 19 prill 2024, ju johi me parashikimin e 12 javës zodiakale. Abonohuni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe dhe për të ndjekur të parët dhe zhvillimet të ndryshme. Dashi, një mundësi për të bërë parash rrugës, edhe pse nuk do të jetë shumë punë brez lëndëse, do të jetë një rritje e konsiderueshme financiare. Fakti që do keni para në bank do ju japi më shumë liri dhe më shumë vetëbesim. Demi, fuqi dhe aftësit tuaja janë impresionuese. Ju nuk keni patur kur normal të ktheheni pas nga rruga që keni nisur. Në të shkuara keni qenë një person i fokusuar në krijimin e mjedisit pejsor, ndërsa sot keni ndryshuar. Bijakët, të rrishu pa nga jeta publike. Duke kushtuar më shumë rëndësi njerëzve në punët e përditshme, do të keni më shumë mundësi që të jeni më shumë konservator me jetën tuaj dhe do të jeni të lodhur duke u marrë me personat e tjerë të jashtëm. Gafordia, rritja profesionale do vendos në kontakt me njerëz me shumë influencë. Takimet të tilla do ju bëjnë me shumë avantazhe. Mos hezitoni të kërkoni referenca personale nëse aplikoni për një punë. Një letër me një shef për reputacion do t'ju bëjë një kandidat kryesor për një post të caktuar. Luani, lejoni një mik të ngushtë ose partnerin tuaj nga një punë të përzishme. Të keni dikoj që ka ide dhe nda kohon me ju, ju ndihmon që të relaksojni falas. Keni punuar shumë dhe të shlodhen një pak do t'jetë e dura. Virgjëresha, parat nga një pronë, trashëgimi ose pagesa e prapambetur, do a bëj jetën më të rehatshme. Të keni para mjaftueshme për të shijuar kënaqësi seksuale, do t'ju bëj që të mbani larg ankthin. Peshorja, do t'ju jepet akses në një grup të privilegjuar, antarësimi në një organizatë do t'ju japi një shansi të re për jetën. Vendosja e qëllimeve të forta nuk do të jetë një ndruajtje për ju. Akrepi, do të merri një vlerësimi i cili do ju bëjë një dishar në çdo kënd e kompaninë ku mund punoni. Ju jeni një person i shkathët, i talentuar dhe punëtor. Nëse nuk punoni vetëm për të jetuar, do t'ju jepet një zyrë. Shigjetari, një punë e qëndrueshme dhe stabilizuar ka për t'ju ofruar së shpejti. Do të ndjeni të relaksuar dhe do të ndjeni përsëri stabilizuar ekonomikisht. Duhet të rezistosh tundimit për të zhytur në gjëra luksi. Britsjapi, keni shumë momente argëtuese në botën tuaj profesionale, por ju shijoni dhe krijimin e sistemeve efektive kreative, të cilët ju japin kështu dhe përfitime afatgjata, dhe çdo argëtim e keni në kuadër të punës. Ujori, në shkoj shkryshyre për të vendosur në zbatim një projekt që lidhet në shtëpinë. Bëhet fjalë për rezistimin e tundimit që duhet të përdorni për materiale me çmimin e larta. Peshqit, do të keni shumë mirësi në botën tuaj familjare, por është shumë e rëndësishme që të jeni të fokusuar dhe në marrëdhëniet romantike. Do të keni shumë ndryshime drastike në jetën tuaj, do të jeni shumë të hapur për të patur dhe ndryshime për mirë dhe të fokusuar në botën tuaj profesionale.